Nuk dhe si është mua betin me Nitën duke I fërë për çokolata. Ok. Jo me jo, do më thënë ka... ka pistash. Ke provuar të? Puma më këtë një të tre paqe. Puma, si puma paqe. Ti je zogu I paqe. Ju paqa, o zët, ju paqa, ju paqa. Ti je zogu I paqe. Jeni të mirë. Jeni të mirë. Si puma jeni, po si doja bani gjinjani për ju është dhe jetë. A, mirë. Të djelen, hajde këtejti. Të dje harabel. Ta dy puma të tu. Ta piqoncini. Piqoncini, është italisht. Puma. Mos valë fute një Mozart balls in your mouth. Left Mozart balls. Ua, wow, kam lënë drekën për gjysë. Mita. Mita. Jo, pa jem derit. Më thëmë bëllat të kemi, se do hadhe pak. Okej. Okay. Milk chocolate. Shkrira këto më burë. Ku ka qeshe të zezat, di gjë njeri?